50 fluturime ishin para parte realizuar në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari, 31 prej tyre vetëm të ditës së sotme, të tjerat ishin bartur nga dita e djeshme. Jo të gjitha fluturimet kanë arritur të realizohen të hënën si pasojë mjegullës. Zëdhënësja e aeroportit Valentina Gara thotë se ky problem mund të tejkalohet me zgjatjen e pistës, e cila si pasaj është më e shkurta në rajon, ndërkohë që ky aeroport ka qarkullimin më të madh të udhëtarëve. Për këtë problem janë në diskutim me qeverinë e Kosovës tash 2 vjet, por nuk ka rezultate konkrete për këtë kërkesë. Do të menjanon të problemin e atërimeve në mjegull, pasi që në kategorinë 3B, aeroplanët do të mund të atëranin edhe në një dukshmëri të vogël deri në 50 metra. Lusin gjithë udhëtarët që për çdo informat shtesë të kontaktojnë kompanitë e tyre për kase, për shkak se ata do të kujdesen për akomodimin e tyre dhe besoj se udhëtarët nuk do të jenë shqetësuar në momentin kur kontaktojnë me kompanitë e tyre ajrore. Tribuna Channel ka pritur një përgjigje nga Ministria e Financave për të ditur më shumë rreth kërkesës për zgjatje të pistës së aeroportit, por nuk ka marrë ndonjë përgjigje. Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës sqaron se përse ka ardhur deri tek mjegulla, që është e pranishme në të gjithë Ballkanin. Kjo mjegull është formuar për arsye se në temperatura ajrit është minus, kurse tokë është nxehtë e ngrohtë, sepse kemi pas një vit shumë të ngrohtë. Dhe në këto kushte, domethënë mjegulla nuk do të rriqet edhe për disa ditë deri në javën e ardhme, ku shpresojmë të vinë reshjet e shiut dhe të burrës, të cilat do të jenë të intensitetit të dobët. Sipas rregulloreve të organizatës ndërkombëtare të aviacionit civil, nëse dukshmëria është më e ulët se 300 metra, aeroplanët nuk mund të aterojnë aktualisht në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës.